Final şimdi gelecek. Hazır mıyız? Oh.
Siz de tenor onları söyleyeceğiz, tamam mı? Yeah.
sta serata. Jagdish Baba Shabai Zabi, Urhamuyo Kyoko Zerchava Sasra, Shnurvesh Nizikve, Akim Shoi, Kidamara Hamika Kama, Islam Shabash. Yeah.
دشواره هر بچی. دو چاپه پاستا یا پاستا شدی گلیچ. Yo, check the hood.
Diaj Monahati Chamihan, e bësa dhe pika ma bada. Hërbishi vraj zave, jarë që e pikur, hërbishi. Ja shë, dhe vojtë bësa ja, sëma në amës hake kërja khaliki danjëm. تم له حقيقة عفوا يا باشا يلا